Plasheri me Rozën dhe Romeon, ik o njeri zi. Në diskutim mes moderatores Roza Lati dhe aktorit Romeo Veshaj, ka degraduar në debate me tone tash për dhe ofendime debati në Big Brother, nisi kur Roza pyeti Alfion pse është ndar nga partnerja. Të një të i ka bërë edhe Romeo Madje e ka nga të smuar edhe banor të tjerë duke i pyetur për orientimin seksual Kjo është një lojë? Pse më merr personale? thot Roza, Romeo. Si pse marr personale? Kush është loj? Unë s'ke loj, e ke direkt personale, direkt ju ti, por të gjithë këtu. E mirë, ke ardhur në vendin e duhur. Bravo. Ja kthen Roza. Alfio, më pyeti pse je ndarë me partneren dhe të gjithë e dinë që unë nuk dua të flas për këtë. Seç ngacmova Alfion, ngacmova edhe ty, Romeo. Ja kthen Roza. Ato nuk po e ngacmoje për gruan, po e ngacmoje për gate moj, ja këthen Romeo. Roza, a ishtë informacioni që është për të, për Alfion, pse jeni ndarë, a ke bërë tentativ që të ndreqësh. Romeo, vazhdo ti, unë e mbarova ti me zemra, ti vazhdo, i vazhdo, bluaj me veten, po deshe, merë si kshil, po deshe, reflekto, bëjt qëfar të duash. Roza, Romi, je duke marë gjëgjë personale në këtë shpi, futi një mendje të letë nuk do të në tregosh ti se qëfar mendje ti fusun ja këthe Romeo. Meri personale sa të duash, thot Roza, gjdo gjë personale, vetëm personale, loj nuk ka mun. Ja këthe Romeo, sa i kero një të ngullur këtu, ti, po aq i kemi edhe ne, je ja thot Roza, për qëfar e thu ti ta nikëtë, jam i brendë që mun hajde këtu, për qëfar e the, ku do të dalëshë? Roza, jo, e kam në këtë kuptimin se sa i fort je. Ka që ke je më i zemra, i thot Romeo. O lalë, po ti e djalë vlore dhe unë gotë vlore. Je ka që keqe, që, ka që zezë, je zezë, je super e zezë, je veshur me rozë për të mbuluar të zezën, i konjerizi, ja akëthe Romeo.